Shtëpia Shëndetit Preshevë në Preshevë ditën e diel më doatë 22 dhjetor nga ora 8 deri në orën 16 do të organizoj kontrollime preventive kardiologjike EKG dhe shtypje në gjakut. Sipas drejtorit të Shtëpisë së Shëndetit, Driton Saliu, këto kontrollime do të jenë falas, ndërsa qytetarët e interesuar për këto kontrollime duhet të kenë me vete vetëm një dokument identifikimi. Sipas drejtorit Saliu, kontrollimet kryhen në praksën e përgjithshme.